Përshëndetje nëzënës. Sot doja zhvillojmë një njësi të re, e cila është lëvizja një trajtësisht e ndryshuar, nëzitimi konstant. Nëse e marim një top të tenisit dhe e hedhim për pjetë, pas rënjës e topit, qëfar vërim? Gjatë ngritjes e topit lartë dhe gjatë rënjës e topit e poshtë në dysheme. Po besoj që ju tani jeni duke u përgjigjur, që topit duke u ngritur lartë, zvoglohet shpejtësia e tij, ndërsa duke rënë aq poshtë, rritet shpejtësia e tij. Nëse shpejtësia e trupit vazhdimisht rritet apo zvoglohet, atëherë kemi të bëjmë me lëvizje të nxituar apo të ngadalësuar. Lëvizjen e nxituar apo të ngadalësuar e vërejnë në rastin e nisjes së veturës, nga qetësia deri në arritjen e një shpejtësie të çfarëdoshme. Përkatësisht, gjatë frenimit nga shpejtësia e çfarëdoshme deri në ndalimin e tij. Po e vërejmë edhe më anë të figurës, një vetur e cila po bën lëvizje në për rrugë të drejtë. Këtë rast, automobili në kohën të zero niset nga gjendja e qetësis me shpejtësi fillestare që shkruaj me simbolin V0. Kjo quhet lëvizje një trajtësisht e ndryshueshme drejt vizore. Vetura pas kohës të do të arrish shpejtësin që shkruaj me V. Hersi ndryshimit të shpejtësis, këtë rast V minus V0, që është shpejtësia fillestare, dhe intervalit kohor, këtë rast T minus T0, quhet nxitim i trupit dhe shënohet me shkronjën A të vogël. Nga fjala latinishte, acceleration, që do të thot nxitim. Pra, nxitimin e shkruajmë në këtë mënyrë, A e barabart me V minus V0, që do të shpejtësia minus shpejtësia fillestare, thyë për T minus T0, që thamë është koha, këtë rast minus kohën fillestare. Nëse i referohemi figurës për nxitim të veturës mes çfarëdo dy pozitave, për shembull për pjesën e tretë të rrugës do të fitojmë. Atër fillimisht për shkruajmë formulën e nxitimit që ishte A e barabart V minus V0, fy për T minus T0. E shikojmë figurën, thamë në mes të dy pozitave, këtë rast pjesën e tretë. Po e vërejmë që V-ja, shpejtësia, ka është 12 meter thy për sekund. E shkruajmë në vend të vës, tash 12 meter thy për sekund, minus V0, në këtë rast para rastit e tretë, e kemi 8 meter thy për sekund. E shkruajmë 8 meter për sekund, thy për 3 sekund minus 2 sekund, sepse tëja është koha 3 sekund, po e vrejmë në figurë, dhe tek të 0 kemi 2 sekund. Atëre 12 minus 8, e dim që është 4 meter për sekund. Thy për 3 minus 2, e dim që kemi 1 sekund, atëre në këtë rast 4 meter për sekund, pjesëtu për 1 sekund, e kemi vlerën 4 meter ty për sekund në 4 orë. Sepse tjashmet, tjashmet, brashmet, me brashmet, meter herë 1 meter sekund, herë sekund, e dim që kemi sekund në 4 orë. Edhe në këtë rast, pra, nxitimi është 4 meter për sekund në 4 orë. Me zhvetura është njësur nga qëtësia, ku është V0 barabart me 0 dhe T0 barabart me 0, për nxitim të ti nga shpreha A e barabart me V minus V0, thy për T minus T0, kemi A e barabart me V thy për T. Pra e shkruajmë vetëm nxitimi, është e barabart me shpejtësin thy për kohën. Pra, me nxitim të trupit, kuptojmë hersin e ndërrimit të shpejtësisë së ti dhe kohës për të cilën kryet ai ndërrim. Në mënyrë matematikore e shkruajmë A e barabart me V thy për T. Shkojmë e gjejmë njësin macet të nxitimit. Nisemi nga njësia mace e shpejtësis, e cila është meter për sekund. Thy për njësia mace kohësht është sekundi. Atëherë, që kë sekundi poshte ka e mënumës njëshin, edhe meter herë 1 e shkruaj meter, thy për sekund, herë sekund, sekund në 4 orë.
Pra njësia mase nxitimit është meter për sekund në katror. Duke u bazuar në formulin e përkufizimit të nxitimit që kishëm A e barabart me V thyë për të, shpejtësia e lëvizjes së trupit të lëvizjet e nxituara me nxitim konstant shprehet me shprehjen V e barabart me A herë T, që fitohet duke e zgjidhur si pas shpejtësis, kurse koha të lëvizjet e nxituara njësohet me formulin T e barabart me V thyë për A. Këto po i vërejmë dy tabela. Në tabelën e parë, treguat ndryshimi i shpejtësisë së veturës për çdo sekond nga 4 meter për sekond. Edhe në rastin kur shpejtësia e trupit ndryshon me vlera të ndryshme, për çdo sekond themi se trupi kryen lëvizje të ndryshueshme, por jo edhe të njëtrajshme. Në tabelën e dytë, treguat zmadhimi i shpejtësisë së trupit për çdo sekond me vlera të ndryshme. Pra, nëse ndalim edhe e shikojmë tabelën e parë, atëre po e vrejmë që trupi ka bo lëvizje në çdo sekund nga 4, ka me shpejtësi 4 meter për sekund. Pra, koha një sekund, shpejtësia 4 meter për sekund. Koha 2 sekund, e kemi shpejtësin 8 meter për sekund. Koha 3 sekund, po e kemi shpejtësin 12 meter për sekund. Pra, po e kuptojmë që ka lëviz me shpejtësi të njëtrajshme ose konstante të pandryshueshme. Ndërsa në rastin e dytë, në qofë se shikojmë në disa rastet ose vetëm rastet e para, atëre, po e shohim që koha tek një sekund është e barabart me 2 meter për sekund, tek koha 2 sekund e kemi 5 meter për sekund, tek 3 sekund e kemi 7 meter për sekund, e kështu me radhë, edhe po e vrejmë që a ka lëviz me shpejtësi të një trajshme konstante apo të ndryshueshme. Atëherë në këtë rast po e vërejmë që trupi ka lëviz me shpejtësi të ndryshueshme. Kemi këto nxitimin pozitiv dhe negativ. Po e vërejmë në figurën e parë, motociklistin i cili është duke lëvizur me një shpejtësi të shpejtë. Ndërsa në rastin e dytë, po e vërejmë një pengesë që i ka dalë për para në këtë rast qeni, vozisi duke e vozitur bicikletën. Atëherë, çfarë mund të vim në përfundim? Gjatë rritjes së shpejtësisë së trupit, nxitimi do të jetë pozitiv. Kurse, gjatë zvoglimit të shpejtësisë, apo në këtë rast frenimit, nxitimi do të jetë negativ. Pra, në rastin e parë, kemi nxitim pozitiv, dhe në rastin e dytë kemi nxitim negativ. Shembull. Sa është nxitimi mesatar i një anije kozmike nëse brenda 6 sekundave shpejtësia e anijes kozmike rritet nga 1300 meter për sekund në 1420 meter për sekund? Zgjidhje. Nisemi nga formule e nëzitimit, të cilën e kishëm A e barabart me V thyë për të, por masë që kemi me zgjedhë nëzitimin me satar, atëherë mund të zgjedhë me këtë formule. A, këtë rast nëzitimi me satar e barabart me delta V thyë për delta të, që do të thotë ndryshimi i shpejtësis thyë për ndryshimin e kohës. Që është e barabart me V2 minus V në thyë për të 2 minus të në. I marim tash vlerat edhe i zëvendësojmë. V2 keshëm 1420 meter për sekund, minus V1 kemi vlerën 1300 meter për sekund, këtë rast të koha e kemi 6 sekund. E shruajmë thyë për 6 sekund. 1420 minus 1300, atëre fitojmë vlerën 120 meter për sekund. Thyë për 6 sekund, atëre 120 pjesojmë me 6 e kemi 20. Meter thy për sekund në 4 orë. Marim e një shambull tjetër. Përsa do të rritet shpejtësia e veturës brenda 10 sekundave, nëse ka nxitimin konstant 2 meter për sekund në 4 orë.
Atëre e zgjedhim. Më parë tham që të shpejtësia e lëvizjes së trupit të lëvizit e nëzituara me nëzitim konstant shprehet me shprehjen V e barabart me A herë T. Do të thotë shpejtësia është e barabart me nëzitimin herë kohën. Këtë rast e marim vlerat edhe i zëvendësojmë. Nëzitimin e kemi 2 metrë për sekundë në 4 orë, herë kohën e kemi 10 sekundë, atëre sekundi me 4 orën të jeshtuhet, dhe 2 herë 10, 20 meter për sekund. Pra, kemi shpejtësinë 20 meter për sekund. Në këtë rast e kemi nëzitimin konstant. E kemi figurën edhe më parë të dhënë. Atëre, nëzitimi i veturës në, ose po shkojmë fillimisht për marim për e bajmë zgjidhjen në pjesën e 4 të rrugës, edhe çka po vërejmë. E marim, e shkruajmë formulën për nëzitimin, e cila është A e barabart me ndryshimin e shpejtësisë ky për ndryshimin e kohës. Atëre në këtë rast e marim vlerat edhe i zëvendësojmë. Nëzitimi veturës në pjesën e 4 të rrugës e gjejmë duke e pjestuar ndryrimin e shpejtësisë ti për kohën sa ka zgjatë ky ndrym. Pra, po e shkruajmë tek vlera ose tek pjesa e 4 të rrugës, e kemi 16 meter për sekund. Minus, kemi 12 meter për sekund tek pjesa e 3 e rrugës. Thyë për 4 sekund, minus 3 sekund. Atëre 16 minus 12, kemi 4 meter për sekund. Thyë për 4 sekunda, minus 3 sekunda, e dim që është 1. Atëre në këtë rast, po fitojmë vlerën 4 meter për sekund në 4 orë. Po kuptojmë se në këtë pjesë të rrugës nëzitimi i ti është 4 meter për sekund në 4 orë. Ta shohim se sa do të jetë nëzitimi në pjesën e 5 të rrugës së ti. E shkruajmë prapë A, nëzitimi e barabart me ndryshimin e shpejtësisë ty për ndryshimin e kohës, edhe në këtë rast i marim vlerat 20 meter për sekund minus 16 meter për sekund, thyë për 5 sekund minus 4 sekund. Atëre po fitojmë vlerën prap 4 meter për sekund në 4 orë. Në këtë rast, me që nëzitimi veturës ka vlerë të njëjtë në së cilën pik të rrugës, thejme se a i lëviz me nëzitim konstant. Pra, të lëvizjet një trajtësisht të ndryshueshme, drejtëvizore, nëzitimi është konstant, që është shkruajmë A e barabart me konstant. Këtu kemi një grafik i cili në paraqet grafikun e nëzitimit konstant. Nëse në boshtin e abshisës e paraqesim kohën të, kurse në boshtin e ordinatës shpejtësin, që shkruajmë V, atër si pas shprejhjes kemi shpejtësia barabart me A herë të dhe të nëzitimi herë koha, fitojmë një segment të pjerët i cilin e kemi A e barabart me O A. Në këtë transitimi, është e barabart me O, A. Mos harroni, nuk do të thotë se trupi që ka shpejtësi të madhe, e ka edhe nëzitimin e madhe, sepse nëzitimi është i lidhur me ndërrim të shpejtësis. Nëzitimi i madhe do të thotë ndërrim i shpejt i shpejtësis, kurse nëzitimi i vogël ndërrim i nga dalt i saj. Me që nëzitimi shprej ndërrim të shpejtësis, trupi me shpejtësi konstante nuk ka nëzitim fare. Detyrë. Sa është nëzitimi i veturës sportive nëse nga qëtësia deri në 95 km në orë i nevojitën 6.2 sekundë? Zgjedhje. Atëre shpejtësia barabart me 95 km në orë, atëre po e shëndrojmë kilometri në metër dhe orën në sekunda. 95 herë 1000 metër thyë për 3600 sekunda, që është e barabart me 950 metër thyë për 36 sekunda. Këtë rast e fitojmë vlerën 26.38 metër për sekund. Atër e shkojmë bazë të formulës të nëzitimit, A e barabart me V thyë për të, sepse për në thotë dëtyra sa është nëzitimi veturës, edhe i marim vlerat i zëvendësojmë. Në bazë të shpejtësisë, atëherë gjetëm që shpejtësia ka vlerën 26.38 m/s. Thyë për
Kohën që i nevojite të keshim 6.2 sekund. Këtë ras këto dy vlera, kur t'i pjestojmë me zvete, fitojmë rezultatin 4.25 meter për sekund në 4 orë. Detyre radhës. Për ngritjen nga pista, avioni i lehtë duhet të arrijë së paku shpejtësin 30 meter për sekund. Për sa kohë do të arrijë këtë shpejtësi, nëse nxitimi konstant i ti është 3.0 meter për sekund në 4 orë. Atëre, formulën për të nxitimi e kishëm të e barabart me V thy për A, që është koha është e barabart me shpejtësin thy për nxitimin. I marim vlerat edhe i zëvendësojmë. Shpejtësin e kemi 30 meter për sekund, nxitimin e kemi 3.0 meter thy për sekund në 4 orë, atëre në këtë rast jashmet me të jashmet, branshmet me branshmet, 30 pjestu për 3.0, fitojmë vlerën 10, edhe në këtë rast meter me meter thjeshtohet, sekundi me 4 orën edhe në mbetet sekund. Atëre koha është e barabart me 10 sekund. Detyr shtëpije. Shpjegoni shkurtimisht lëvizje një trajtësisht të ndryshueshme drejt vizore me nxitim konstant dhe kemi një detyr. Një vetur është nisur nga qetësia dhe bën lëvizje një trajtësisht të ndryshuar drejt vizore. Gjatë lëvizjes së tij e rrit shpejtësin nga V0 që është barabart me 0 në shpejtësin 10 meter për sekund, për kohën 5 minuta. Përcaktoni nxitimin e veturës. Kaq kishim për sot, deri në takimin tonë të radhës, miru pafshim.